Shqipëria nuk do të shkoj në zgjedhjet lokale më 30 qëshor, është ky vendimi presidentit të Republikës i Lirmeta, i cili në njësje të protestës të opozitës bashkuar këtë të shtun, njoftoj shfuqizimin e dekretit për zgjedhjet vendore më 30 qëshor. Duke marë për gjejsin e lartë kushtetuese, e institucionale dhe i bindur se mbrojtja e parimeve kushtetuese, është më rëndësishme se gjdo afat ligjor, me vetë djetë të plotë, se kushtet aktuale nuk mundësojnë zhvillimin e zgjedhjeve të vërteta, demokratike, përfajsuese dhe gjithë përfshirëse, si kreu i shtetit, kam vendosur të shfuqizoj dekretin numër 10.928 datë 05.11.2018 për zhvillimin e zgjedjeve për organet e qeverises vendore më datë 30 qërshor 2019. Se cilat janë argumentat shteruese, kushtetuese, ligjor dhe logjik që cua në marin e këti vendimi Presidenti i Republikës thotë se do t'i bëj publikisht me dje të hënën më djetë që por ndërko paraprakisht prakisht së qaron se ky vendim erdi në situatën kritike të kryuar në vend si pasoj e mos reflektimi tas një rëzpalë. Shtyri e zgjedhjeve deklaron presidenti, do të qtensionoj situatën dhe do të shmang reziku e përshkallzimit të paparashikueshëm të konfliktit në vend. Votimet një partjake si pas presidenti do të cenonin zgjedhjet e lira dhe të ndershme që janë kriteri kryesor për qelin e negociatave. Zgjedhjet e lira dhe të ndershme janë kriteri kryesor i Kopenhagës dhe në kushtet aktuale për munges përgjejsie të të dy palve, po shkojmë drejt votimeve një partjake. Në këtë mënyrë, minohet gjdo mundësi për qeljen e negociatave të antarësimit me bashkimin evropian, dëmtojt imajë si vend antari NATO-s dhe cënojt kryesimi i ose bëhes për vitin 2020. Presidenti Republikës u bën apel të gjithë aktorve të përgjejë shën venda se ndërkomtar për të kontribuar në rivendosjen urgent të dialogut politik dhe gjetjen e një zgjidhje të shpejt që i shërben të ardhmes europiane të Shqipëris në një moment të rëndësishëm historik për qeljen e negociatave.